Ashtu edhe avokatin Enea Cenko, mirë se erdhët. Ne si të kemi në studio. Policia në njoftimin e një dite më parë u shpre ose kërkonte në fakt duke akuzuar e sulmuar dhe mediat që të mos përcillen më lajme të tilla, teksa mediat janë referuar vetëm njoftimeve zyrtare, qoftë edhe referimi të parë që ka bërë oficeri policisë gjyqësore. Çfarë ka ndodhur me pamjet, a është krejtësisht e qartë tashmë dhe një konfirmim përfundimtar i policisë se nuk ka autor tjetër, pra ka vetëm një autor kjo ngjarje? Shiko, Dafina, unë kam ndjekë çështjen me shqetësim si qytetar, si fillim dhe më pas janë përfshirë këtë javë dhe nga familjarët për të mbrojtur interesat e familjes. Çështja është e tillë që policia e shtetit, jo vetëm të rast, po edhe në raste të tjera, ta nisim nga policia e shtetit, nuk ka bërë detyrën e saj për të raportuar siç duhet ngjarjen dhe për të bërë transparent si fillim. Ne nuk duam të paraqyjojmë policinë e shtetit, duam të paraqyjojmë as institucion shtetëror, por në momentin që kemi një viktim, një fëmijë 14 vjeç, të vrarë në ambjentet e shkollës, pra familja ka çuar për të marrë dije fëmia në një shkollë publike të Tiranës dhe fëmija i ndron jetën dhe familja është e fundit që e merr vesh gjithë të incident dhe gjithë të ngjarjet e rënda. Çfarë ndodh? Kemi një reagim të parë të policisë së shtetit që thotë janë 3 fëmijë të përfshirë në ngjarje apo 2 fëmijë i konfliktit, 2 fëmijë. Më pas kemi një situatë tjetër ku thuhet që ka më tepër fëmijë të përfshirë në ngjarje dhe një amulli me sa armë janë vendngjarë, sa persona janë përfshirë, çfarë ka ndodhur dhe deklaratat e plagosurit të fëmijës tjetër të njitur Luisit, i cili thotë që ka 2 autorë në vendngjarje. Avokat, të ndalemi pak policia, të një moment. Ishte 4 plagë i miturit sot ka lënë spitali. Pra, 4 plagët, a bërë kërë raport nëse janë shkaktuar nga një mjet prerës, nga më shumë se një mjet? Po kush ta bëj raportin? Policia shtetit bëj raportin bashkë me mjekësinë ligjore, me prokurorinë dhe ta nxjerrin për qytetarët që mos ketë problematika. Dhe jo policia shtetit sulmoi mediat. A është bërë ky verifikim deri tani? Po kush ta bëj verifikimin? Duhet ta bëj transparente policia shtetit. Dje dhe sot që flasim, policia shtetit nuk arrin do të thotë ka ekspertizë apo jo. Thotë ka një autor sipas dëshmive të persona për shqipët. Dëshmit nuk janë vetëm ato të cilat mund të zbardhin vërtetën. Nuk e dim si janë kamerat, nuk e dim si janë provat e tjera shkencore. Pra që ti të bësh një tablo të qartë të ngjarjes, ose do dalësh dhe të thuash ne nuk e dim akoma si është situata, ose do thuash që mbas provave shkencore, prova me dëshmitar dhe aktit të ekspertizës, kemi këtë lloj ngjarje dhe këtë lloj situate. Kush është interesi i mediave dhe interesi i qytetarëve është të bëhet drejtësi mbi ngjarjen se ka humbur jetën një 14 vjeçar. S'kemi asnjë interes tjetër. Transparencë. Besoj dhe media këtë ka interes. Kush ishte interesi mediave? Ishte të zbarthe ngjarjen. Asnjë interes tjetër. Dhe informacioni kryesor dhe zyrtar duhet të jepet nga policia shtetit, nga askush tjetër. Policia të dalit dhe të thotë se kush janë provat dhe kush janë faktet, por ajsa që i lejon transmetimi, intervista publike, a pra sa i lejon sekreti hetimor, apo sa i lejon mundësia për mos prishur provat, mos prishur ngjarjen, ta bëj policia shtetit, ta bëj prokuroria e cila e ka marrë çështën dorë. Këtë po kërkojmë. Nuk ka asnjë lloj situate tjetër. Sulmi ndaj mediave është krejtësisht abuziv dhe i papërshtatshëm dhe amatores nga ana e Ministrisë Brendshme dhe nga ana e policisë shtetit. Të bëjmë transparente ngjarjen. Sot që flasim, jeni të gjithë dëshmitar, keni fëmijë në shkolla publike, apo ne kemi të afërt me fëmijë në shkolla publike, qarkullojnë fëmijë me armë, me thika dhe me armë të ftohta në këto shkolla. Kjo duhet i shqetësoj policinë e shtetit, kjo duhet shqetësoj atë punonjësin e sigurisë që ka qenë aty i dërguar nga policia e shtetit te shkolla e Fanoli, kjo duhet shqetësoj drejtoreshën e shkollës Fanoli dhe persona të tjerë cilët mund të kenë pasur dieni paraprakisht për ngjarjen dhe nuk e kanë raportuar te familjarët. Familjarët e viktimës thonë që nuk kanë pasur asnjë informacion nga shkolla çka ka ndodhur. Qoftë se edhe pse ka pas konflikt ditën e premte, edhe në fatalitetin që ka ndodhur ditën e hënë. Kjo është turpshme nga institucionet shtetërore, nga institucionet arsimore që prindrit të mos njoftohen dhe ata njerëz që kanë pasur detyrë ta parandalojnë bashkë me policinë e shtetit, jo vetëm që se kanë parandaluar, por vazhdojnë edhe sot hedhin balt mbi njerëzit e tjerë. Zëvendës drejtori i krimeve ishte në një bisedë të gjatë në emisionin Top Story në Top Channel, në momentin që policia thekson se ka vetëm një autor.
ku u mbështet policia për ta bërë këtë deklaratë. Është mbështetur sigurisht për të sulmuar mediat se kanë përhapur helm. Pati dhe një krahasim që bëri ministri Hoxha me rastin e Pogradecit, por në fakt ndoshta nuk ishte rasti për ta bërë sepse aty pikërisht rezultoi se policia ishte implikuar që në fshehur, kryet e herës. Pra rasti Pogradecit është thashë amatoreske nga ana e ministrit Brendshëm, është ministri Brendshëm i cili ka gabuar disa herë për pak muaj detyrë këtë periudhë. Qoftë politikisht, qoftë juridikisht, qoftë nga të gjitha aspektet e mundshme. Ja ta them deklarata e drejtorit të krimeve. Zonës drejtori krimeve kishte kontra që thekson se ka vetëm një autor. Ja ta sqaroj për të zonës drejtorit. Kishte disa paqartësi në deklaratën e tij. Një herë tha ka kamera, një herë tha s'ka kamera. Një herë tha i kemi filmuar deri në fund, është filmuar deri në fund deri në ngjarje. Pastaj tha pjesa e fundit e goditjes të agresorit është e pafilmuar. Dhe kemi rindërtuar ngjarjen me anë të dëshmive. Nuk mund të rindërtohet ngjarjen vetëm nëpërmjet dëshmive. Kolegu avokatu që kam e din shumë mirë që në një vrasje apo në një ngjarje shumë të rëndë duhen të gjitha provat bashkë dhe mbi zotrojnë provat shkencore, jo provat me dëshmitar, se provat me dëshmitar mund ndryshojnë si pasojë shumë arsyeve dhe shumë fakteve që mund të kenë ndodhur. Ne duam provat shkencore. Ka edhe një përfiturimi të gabuar, sepse në fund të fundit janë 4 vjeçar. Edhe perceptimi i gabuar, janë të gjithë fëmijë të mitur shumica. Këtë duam të sqarojmë tjetër. A ka të tjerë të përfshirë në ngjarje përveç miturve? Është një ngjarje që kanë ndodhur. Çfarë informacioni keni ju? Vetëm i disë të miturve. Tani, familjarët pretendojnë që në ngjarjen e ditës së premte, pra të disa ditëve para se ndodhte vrasja, konflikti i cili ka vazhduar dhe ditën e hënë, ka ndodhur edhe nëpërmjet një personi të rritur. Ky është pretendimi i familjes së të ndjerit Martin Cani. Dhe kjo duhet hetuar, nuk po themi që është e vërtetë, nuk e dim, se nuk e dim, duhet parë kamera, duhet pyetur dëshmitar, por duhet hetuar deri në detaj që kjo ngjarje ku ka humbur jetën një 14 vjeçar, mos dali me errësirë me pjesë të pasbardhur ata pasbuluara deri në fund. Drejtori i policisë, zonës drejtori i policisë i krimeve të Tiranës ka pasur kontradiktorialitete, ka pasur problematika në mënyrën se si e ka thënë, kundërthënie. Pra të disa veprime dhe më pas deklarata e policisë rasti i Egliprogës, kemi një polic të akuzuar për shpërdorim detyre. Si mund të themi që policia ka treguar të vërtetën? Tha vajti ka humbur jetën një i dehur se i ka rënë koka në trotuar. Ky është njoftimi i parë. Njoftimi tjetër pasaj tha ka vrasje me dashi. Si mund të kalosh nga një i dehur që ka rënë trotuar në vrasje me dashi? Pra ke një problem shumë të madh ti si polici e shtetit. Ose mos dil bësh deklaratë fare, ose dil dhe bëj transparencë. Tu un sot kam këto prova 1 2 3 dhe kam të qëndrim. Nesër do dal me një qëndrim. Po, dua të pyes avokatin Cenko, ndoshta edhe për faktin se është i përfshirë tashmë mbron njërën palën e dëmtuar me një dëm, duhet thënë humbja jetës së fëmijës është e tmerrshme në ambientet pranë shkollës. Ju si e keni parë ecurinë e hetimeve të drejtanishme, qoftë edhe këto deklarata kontradiktore, akuza që vijnë ndaj medias nga ana e policisë së shtetit? Atëre, në radhë parë më bëhet qefi që djali i mitur ka dalur nga kushtet spitalore. Ju shërim sa më të shpejt gjërasin në këtë deklaratë dhe për familjen, por më duhet të teksoj faktin që hetimet janë dinamik, hetimet janë zhvillime sipër, duke qenë që në disa deklarime edhe i kam parë qoftë edhe nga mediat për disa që kanë qenë deklarues në këtë rast, më duhet të teksoj që dinamika e hetimit vazhdon. Nuk dua ta kundërshtoj kolegun, por hetimet nuk janë mbyllur. Hetimi është voluminos, mendoj që policia, organi akuzës, kanë dhe ato sekretet e veta hetimore, nuk mendoj që mund t'i bërë publike për mediat. Gjithsesi, hetimet janë në dinamike sipër për këtë ngjarje, por duhet ndalesha që tek shkolla, në Mosgaboj, sepse me sa kam informacion... Pa diskutim që hetimet vijojnë, por ka pasur një njoftim të policisë një ditë më parë që thekson se ka një autor që përgënjeshtron gjithçka tjetër, është thënë qoftë publikuar në media, qoftë deklarime të avokatëve apo ekspertëve që merren me çështje të tillë, çështje të kriminalitetit, se ka më shumë apo dyshimet se ka më shumë se një autor. Gjithsesi, pra edhe një tjetër jo më kot po e theksoi duke. Pra avokati theksoi se duke u referuar dëshmive, policia ka arritur në këtë konkluzion. Nuk kemi ende një raport mjekoligjor që të tregojë se nga sa mjete janë shkaktuar plagës në trupit e Luizit, nuk është bërë një eksperiment.